Pot kërkoj të ndërpresë në komisione me shumë lutje. O, Merita, kam unë si ti? Merita, lutje, s'po ka të zonë njëri. Mos përti. Po, ati në grizërin për komisionat e timore. Grizërin për komisionat e timore. Grizërin për komisionat e timore. Po, pazarit i ka nda kush i ka nda i që i shkot tim vrapa. I shkon a i që i nda në i. I e ka blej atë që i shkon tim vrapa. Ka blej atë që i shkon tim vrapa. Merita, nuk kam qënë e ty, a ka mundësi? A ti, nuk i shkon vrapa. O, Merita, a ka mundësi? A ka mundësi? Ju jeni për Ediramën. Për Lerë Demokratën deshë të. Jeni vetëm për Ediramën. Jo, pazari ka bëra i kërtari jo. Pazari ti ka bëra i shefi jo. Ja kam dhënë, ti rrisë s'po ndërhyj njëri ti, nuk të ka njëri gjë me ti. Nuk po të ndonë askush. Nuk po të ndonë askush. Nuk po të ndonë askush. O, Merita, do pushosh të një apo jo? O, Merita, do pushosh të një? O, Merita. Po, Shërbëtorët e Tiranës. Dëmësin Basha, shërbëtori i regjimit dhe një zagar që ka shqit interesat demokratëve. E të vitë turp që i shko nga brapa. Të vitë turp që i shko nga brapa. Një zagari që ka shqit interesat demokratëve. Unë jam me partin demokratike. S'kemi që me ty. Absolutisht jemi parti demokratike dhe një demokrate. Jo nuk është më pas më ta. O të namorë. Jo me ta, jo me ta. Krejt dakord, unë dhe s'ka një gjë me ty. Nuk ka asnjë gjë me ty. Absolutisht po.